Aha. Qëse hanë të një banone, unë hanë një mund. Hahahaha. Balonë së kena. Kam për unë. Ja, s'ka. Kam për unë, kam për unë. Ka një shtirë, nuk di të bëjë. No, unë di të bëjë që të bëjë. Okej. Nuk di të bëjë. Dullo dhe ty. Jo, jo, mos më ullë atë, ej. Naj, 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 jo. Mira. Që të mirë. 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 Mira, ku më hongër ka një moshë? Jam të pun kërë? Më falj. A do t'i bëjt i kush masaj apo? Po që mërë ku qika? Ku qika ka i muhabet aty. Po qika... Po qika... Hikë e vlorë ti, hikë. Hikë bëjt pak masaj. Ja kja t'i tu... A gjysën, t'i gjysën nuna apo këtë? Se më flet e jega me? Këshemi bukt. Uj, qika... Qika ferizajt. Së pëtja Milona dhe paka jo. Qa po duket? Mirë, së të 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 Hajde. Si energji pozitive. Ta në shoj krevatin. Ja, po mbalë qove zhjo. Erion, po hajde ca ti. A po bëm buka? U bo. Jo, me do dhe pak. Po pisha. Hajde ma. Si e ti e? Mire, është që. Si e, si ke qërë. Qa ke, jam është ditë me mua? Po shumë e shkojnë se bukur. E ti, po jam është ditë me mua për në gjë? Sa të shumë se të e kam shkënju i që përinë ashtë ta buptikona? Sko. Sta shumë gjë. Unë nuk përfesit publik. Po pra ti si Erion? Unë përfajsoj Erionin. Kam qenë një ish banor. Kam qenë një ish banor. Kam pas shumë që e me qenë. Mos afer, a kuptem. Se si shtash, unë kam dalë jash me pishman liqe. Edhe normal që kam atë... Adre, po pëse s'vijem për shërin? Nuk e kam kohën. A, se ka. Se jam nën stëpë në levizë. Mirë ke qenë në shpia mirë? Për jashtë ta mirë është bota? Bota, ju shef. E kuptem. Se qa... Bushemi në jërë, këshu qaj në jërë, po... Qa shofin ata, ata e vendos një ju. E gjithë. Ama bota jo shetë... Unë jam shumë okej, këshu që se vrasë mende për azja. Jam me pushime, veç shra dua... Kjo asë nuk pënan, asë nuk pëshin, asë nuk drejtan, veç rren. Një epi me ndime, jo. Nuk kërë sa kam po shumë, shumë shumë. A pësha? Po, në përgjësi... Në përgjësi tash mirë. Po të mundi më gënë shumë a mirë. Una, po mua më pëngon një gjë tjetër, për shumë të mirë. Una, unë se më të folë kiqëja. Erion, po të shpjegoj, ty dhe gjithve. Dëgjo, unë, Erion, mua më pëngon një kusht tjetër, këtu që tjetër më mirë. E këtë zone. Që të nga në zone? Kush është e këtë zone, më uvarë ti nga e këtë zone. Erion, nuk kemi jashtë të flasim, Erion, po jam e mbushur, realisht, po të them këshu, si kam të banore, po të them ty. E di që po për i kapim, e di që jam kapim, me din këtë gjë, po. Kush është tek zonin, dikoj ke ty, o vla? A ke hyt tek apo qip? Kini shumë për mua, të që bërë thujem shtrek.